الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لفظ فلندريمي تاكون وتم الله تجل شانه كريوس التجسيس Salavatet dhe selamet ja dërgojmë krijesës më të mirë, më të dashur të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Mirësit, bekimet, lavdërimet e Allahut qofshin mbi të. Ska dyshim se atë të cilin Allahu xhalleshanuhu në rrugë të drejtë e udhëzon, nuk ka kush që nga ajo rrugë ta humb e ta lajthit. E atë të cilin Allahu xhalleshanuhu me të drejtën e ti, me butësin dhe urtësin e ti e humbë, nuk ka kush që udhëzën. Fjalët më të mira janë atë të Allahut subhanahu wa ta'ala në librin e ti famëlart. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pengamberit ton. Rruga më e mirë është rruga e pengamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Kurse ajo më e keqja dhe e sherrit është ajo rrugë dhe ato vepra të cilat i shpikin njerëzit dhe me ta përpiqen të adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Çdo vepër e shpikur në ibadet me të cilën dikush përpiqet të adhuron Allahun, ajo jo vetëm që spranohet tek Allahu, por ajo çon në humbje, e humbja çon në zjarin e gjehenemit. Allahu të gjithve nga i në mbroft. Vlezër të dashur në besim, Ibrahimi a.s. në Mekke ka bërë shumë dua, të cila që drejtoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibrahimi a.s. babai profetve, i cili bashkë me djalin e tij Ismailin alayhim assalam wa ala nabiyyina afdalus salam, ata të dy e ndërtuan dhe qaben. Por në fillim Ibrahimi alayhis salam bëri disa dua ku ju drejtua Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i tha: Rabbana inni askantu min dhurriyyati بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. يا براني آيات بورنا كت آيات كام مسيمة مضايا تيندوات إبراهيم عليه السلام إلى فاميليا نتياتي نمكة dhe në vendin ku sot gjindet Kabja dhe ju dërtua Allahu Gjelleshanuhu dhe i tha Rabbena inni eskentu min dhurrijeti biwadin gajri dhi zara. Or Allah, ja pra un po elo në këtë vend disa antar të familjes ime këtu në shpinë tënde عند بيتك المحرم بواد غير ذي زرع. الله جل شانه اديتي س ابراهيم عليه السلام بوالي جروان اتي هاجيرن بوذ جالين اتي اسماعيل نات فنت كواي فنت سيتش اذا ابراهيم تريغون بواد غير ذي زرع ننيلوغين ku as pak edhe toka nuk është pjellore, mbill çka të duash nuk del, biwadin ghayri dhi zar'in. Dhe e shohim se me të vërtet Mekja thuaj se nuk është si vende tjera, me gjelbrime, me lumej, por vend shkretir. Dhe ati Ibrahimi alayhis salam e la shoqen e ti Haxherën edhe djalin e ti Ismailin indi biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram, te shtëpia ite ku ati secili do të gjen strehim edhe sigurim. Ja pra Ibrahimi alayhis salam me këto dua ju drejtua Allahut subhanahu wa ta'ala. بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. اور الله نكت وين تشكريت يا براون بو الو ديال انتيم اذ كرو انتيم بر نوك الو اتوكتو بر مبو سفا اذ زي مو كناج بر ارسيه سي پاك مبار ترغوي ابراهيمي سي نو وندين كو الي اي كرو انتي ذا اسماعيل ديال انتي اوش توك që nuk është tokë pjellore, është kretir, por thot li uqimu sala, që të falin namaz, që të falin namaz, të drejtohen ti me dua dhe me lutje, li uqimu sala, fejal afidatan min an-nas tahwi ilayhim. Kjo është ajo. Prej mësimeve që mësojmë, Ibrahimi i lutet Allahut gjellë shanuhu dhe e thot bëre që zemrat e disa prej njerëzve të shprehin dashuri dhe të vinë në këtë vend, ta krinë haxhin, ta vizitojnë këtë vend. Bëre që zemrat e disa njerëzve të shprehin dashuri ndaj këti vendi, por edhe ndaj familjes ime. Dhe e dim se kure përfundoj Ibrahimi a.s. bashkë me Ismailin a.s. kaben, e urdhroj Allahu Gjelleshanu Ibrahimin dhe i tha që dhe thiri njerëzit le dvin të akrin haqin. Por Ibrahimi a.s. mendoj se ajo thirja veç zëri e lunë rolin kryesor, dhe i tha Allahu Gjelleshanu zëri jem është i ullët dhe nuk arin të të gjithë njerëzit. Allahu Gjelleshanu i tha Ibrahimit a.s. ti ke obligim, por edhe profetet tjerë, por edhe hoxalarët edhe thirësit e kanë obligim me bo davet dhe me akujtu vetës e tire para, por edhe mbarë musliman dhe me akujtu haqin që me e kri haqin, për arsie se kjo fejnë dërtojt edhe me haqin është prej kushteve të kësaj fejnë. Por Ibrahimi a.s. mendoj se rolin e lunë gjithë zari, si të ndëgjojnë njerëzit me veshët e tire zarin, do të akrin haqin. Por Allahu Gjelleshanu i tregoj diçka tjetër Ibrahimit. Ti ki
obligim o Ibrahim veç me i thirë njerëzit, me e kri haqin, me ardhë. Por nuk do të vinë të gjithë ato që do të ndëgjojnë, nuk do të vinë të gjithë ato do të bëjnë haqin, jo. Sa milioner muslimon kanë dëgju për haqin dhe zëri u ka ardhë të kveshët e tire për nuk e krinë haqin. Edhe vdesin pa e kri haqin, kanë pas shëndet, pasuri, të gjithat miret, në të mirat, mjetet e transportit, për sëri se kanë kri haqin. A thupë se zëri nuk ju ka ardhë të veshët e tire? Jo. Nuk është ajo. Kanë dëgju gjithë bire, edhe jo musliman, edhe jo musliman. Krishterët në këtë vend të dinë se kur është haqi. E dinë për shemëll 9-in e Dhulhijxhës, do të jenë musliman të gjithë të bashkuar në fushën e Arafatit. Por ndoshta ka edhe njerëz në Mekke, pasani kanë ndrujet se kanë kryer edhe haqin. Përse as kanë dëgju për haq, kanë dëgju. Por Ibrahimi a.s. ai vetë pak më parë boni një dua, qka tha? Fejjal e fidetën minë në nasi të hui i lejhim. Dhe bërë që zemrat e disa prej njerëzve të nëzitojnë për atje. Pra ndaj kush e kri haqin, aj që me vesht e ti kanë dëgju për haq, se duhet me e kri dhe është muslimon, apo e krin haqin aj që zëri ka hitë e zemra e ti. Aj që zëri ka depërtu në zemrën e ti. Aj nëziton dhe e krin haqin. Milioner, përgatitë një vit para, ku do të krin pushimin, e kur thehen, si kush i qetë qetëri qalan, në Majorka, 5.000 euro hiqë, po halal jë ndash, u knaqa, qetëri, isha në Karibik, tjetri atje, tjetri në Greki, e kështu më radh. Edhe pas një kohë shkoj një bojnë dikuj tjetër haqin për hajrë, kanë dëgjua të për haqë, po përse? Për arësie se zëri i thirje se Allahut subhanahu wa ta'ala nuk ka arrit në zemrat e tire, për me veshe kanë dëgju. Aja Allahut që ka thot? Lehum ajunun la ju pësiru në biha. Ato kanë si, për nuk shikojnë me si. Wa lehum adhanun la jesma'u në biha. Edhe kanë vesh që nuk ndëgjojnë me ato vesh. Wa lehum kulubun la jefkahu në biha. Edhe kanë zemra për nuk kuptojnë, i kanë zemrat e mbidhura. Ulaike kel anami belhum adhal. Ato jonë si gjoja, si kafsha edhe ma të poshtër. E shë njerëzit duke u drejtu me autobus apo me aeroplan, i shë që e shkojnë haqin, por nuk ishe me shikimin e zemrës, se edhe kafshët kanë si, por sirja atire nuk del nga zemra, kurse besimtari shikon me nurin e Allahut subhanahu wa ta'ala, që vendi i nurit burimi është zemra. E ndëgjojnë se njerëzit po shkojnë haqë, e ndëgjojnë se në gjami ka ceremoni e kështu me radhë, ja bojnë dikujt për hajrë, e kanë dëgju e ka shiku, por hala akoma zëri nuk ka depërtu në zemrën e ti. Fejjal e fidet e minë në nasi të hui i lejhim. Dhe bërë që disa prej zemrave të njerëzve të nëzitojnë ka ki vend të shprejhin dashuri e kështu me ratë. E pastaj qka tha? Warzukhum minë të themerat. Dhe orë Allah, jep i risk këtire të dive, por e njerëzve qka do të vinë pastaj. Frite e kështu me ratë. E ku të dalim fritet në atë vend ati, ku nuk ka as uj, ula Ibrahimi a.s. gruës të ti dhe Ismailit, disa kokra hurma, do shta 2-3 litra uj, e pas ta i shkoj, por u këthi dhe bëri dua, që Allahu Gjeleshanu e bëri këtë dua. Qiqoni tash, si vinë risku e mira nga Allahu Gjeleshanu, prej këtire tre, të dashurve të Allahut, Ibrahimi a.s., Ismaili dhe gruja Haxherja, të tre këto lutën një rol kryesor, për roli i çdo kujt ndryshon të nga tjetri. Subhanallah, ula dje dhe e lexova këtë ajet, dhe tha subhanallah, miliona hoxhallar, çdo vit e tregojnë këtë ajet, por çdo vit e tregojnë ndryshje dhe kuptimi është tamam. Kjo është Kurani, burim i pashtershëm. Në vitin tjetër do të vinë dikush do ta shpjegone këtë ajet, por me një kuptim tjetër, por kuptimi i sakt. Kurani është burim i pashtershëm, prandaj Allahu Xhelesharu në Kurani thot, si kur gjithë të drujt të shëndrojnë në lapsa, lumejt e detrat e oqeanet të shëndrojnë në ngjyrë, kur nuk do të përfundojnë fjalet e Allahu dhe kuptimet e Kurani. E thashtash,
Kur e lexova kët ajetin e shikoj se Ibrahimi alayhis salam po bën dua. Ed-dua huwa al-ibada. Duaja është ibadet. Dhe në hadith të vërtet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam la yaraddu al-qada illa ad-dua. Caktimin e Allahut është një caktim muallak. Kemi dy lloj caktimesh. Qada mubram wa qada muallak. Caktim përfundimtar dhe caktim i varur. Çka do të thotë caktim i varur? Allahu xhelle shanuhu urdhëron diçka. Dhe në ati kam varë një sebep. Nëse robi thot më lutet mu, unë ja hek këtë keqen nga i. Kjo e kësa i thonë, caktimi i varur, ose qada el muallak në gjuhën arabe. Dhe Ibrahimi a.s. bën i dua, profeti Allahut, prej ulul azm, e luti Allahun gjellëshanu, që aj subhanahu wa ta'ala të kujdeset për familjen e ti. Haxheria çka bën i mur sebepin dhe fillaj të gërkon ujë. Të kodra Safa, Merwa, Safa, Merwa. Ibrahimin anën tjetër bën dua, a.s. Haxheria mur një sebep tjetër, filloj me lip. E qka të bën Ismaili? Një foshqë që nuk din të flet. Nuk din të flet, veç po kanë. Por edhe aj po flet. Por gjuën e ati e kupton vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjuën e ti, Ismaili të kuptoj veç Allahu subhanahu wa ta'ala. Me qka u drejtu Ismaili, a.s. të Allahu, se ua ju hargju, temperatura Allahu e din sa ka qenë e lartë, edhe hurmat u hargjun, s'ka njerë që lëvis ati, to jënë banorët e parë, banorët e parë me këtojnë, Ismaili edhe nën ati Haxheria, veç to jënë banorët e parë, pas ta erdhën karavanet për Jemeni, e këto të parët, e tash Ibrahimi a.s. me kriju një obligim, i qoj durët e Allahu dhe ulut, Haxheria murë sebepin tjetër, veç me ulut, nuk vinë risku më dishek, duhet me lëviz. Por Ibrahimi e din se Allahu Gjellëshanu dhe ta qonë riskun. Dhe Ibrahimi a.s. e kishë këtë obligim nga Allahu Gjellëshanu, mere familjen tënde dhe qohë atje të një vend edhe pikë theu prapë. Haxheria i tha Ibrahimit, pse në len këtu, mësë ka urdhru Allahu, tha po ecë ta atjerë, se s'na humbë Allahu, shko. Por për sëri, Haxheria filloj me lipë ujë për djalin e sajë. Edhe kjo kriju diçka. Tash mbet Ismaili alayhis salam çka të bën. Filloi të qaj, por u afru te Allahu xhelleshanu me digjera, me fitrën e pastër, me natyrshmërin, me tauhidin e Allahu xhelleshanu. Sikur një kerë kur del ka fabrika, edhe del në shit që nuk ka më i mirë saj. Mos e prek se e gjit, dhaj ti nuk gjit. Edhe nëse i ki teshat e bardha, mundet me fshi i kerin në regu. Nuk gjitën teshat, se keri o prej fabrike. Ashtu edhe Ismaili ishtë i pastor, edhe pse do tjetë ma vonë pengamer. Por e kishtë fit tren, adë në të shmërin, produkt i pastor prej Allahu Gjellëshanu e para. Besimi i pastor tërë, pa kur farë shirku. Edhe tjetra dopsi, i dobet. Ska i fuqi me bo diqka. Pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem një hadith të regon dhe thot, Ebu Darda thot radiallahu ta'ala anhu, se mjetu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem e jekul, u bëguni fit duafa, fe innema turzakune ve tunsarune bit duafa ikum. Allahu Gjellëshanu thot, do të më gjini mu, por edhe ndimën tuaj do të gjini nëse ju ju ndihmoni të doptive, të dhobektive, të varfërve, jetimave. Fe innema të rzakuna vë të nësarune bit duafa, se për hirë të doptive, të dhobektive, ju vinë ndima dhe shpëtimi nga Allahu subhanu wa ta'ala. Prandaj, nëse analizojmë këtë ajet, ku buroj u i zemzemit? A në të vend ku Ibrahimi a.s. boni dua? Jo. A ati ku lip të Haxheria uj me Safa dhe Merwa? Jo. Te kombët e Ismailit a.s. Edhe thuaj sa e boni punën më të vogël, për e boni punën më të madhe. Punën më të madhe ku shë kreu? Ismaili a.s. te ka Allahu Gjellëshanu hu. E pëse a ju nuk e kreu Ibrahimi? Që ju drejtu Allahu Gjellëshanu, po edhe aje kreu, por jo atë më të madhe. Por a nuk e kreu Haxheria që 7 herë shkaj në kodrën Safa dhe Merwa? Edhe ajo kriju një punë shumë të madhe.
por punën më të madhe e kreu Ismaili alayhis salam, pse u drejtu tek Allahu xhelleshanu me besimin e tij të pastërt dhe me paaftësinë, s'kisha aftësi çka të bën. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot në hadith, ndihmën time do ta gjeni te doptit e juaj. Prandaj këshirni te doptit, ndihmojuni te doptive, te bobektive dhe te semurve, se për hatër të atyre ju vin ndihma ime edhe mbrojtja ime. Edhe risku vin prej Allahu xhelleshanu për shkak të doptive. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ndihmonini të doptive. E piti një pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ayu al-amali afdal, cilat vepra janë më të mira o i dërguari Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha? Imanun billahi wa rasul. Puna më e mirë çka është? Më e dashur te Allahu, ta besosh Allahun dhe të dërguarin e tij. Çka do të thotë ta besosh Allahun? Ta besosh Allahun ashtu siç ka lip Allahu në Kur'an. Jo ashtu siç ta pret mendja ti dhe mu dhe tjetrit. Ta adhurosh Allahun xhelleshanuhu ashtu siç e ka adhuruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ta adhurosh dhe ti bësh ibadet Allahut subhanahu wa taala ashtu siç i boni ibadet Ebu Bekri dhe Omeri dhe sahabet. Imanun billahi wa rasulihi, dhe të besosh në pejgamberin e Allahut si të besosh në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shumë prej njerëzve thonë ne besojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por të besosh në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do të thotë ta respektosh atë sallallahu alaihi wasallam dhe urdhrat e tij. E para, ta adhurosh Allahun subhanahu wa taala ashtu siç e ka adhuruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të ndalohesh nga ato ndalesa që të kanë ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe t'ju besosh të gjithave që i ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është të besosh në Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu thot në Kur'an: "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan lima qadait wa yusallimu taslima." Thot Allahu, jo pasha zotin tënd Allahu xhelleshanu po betohet. Dhe i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, akoma musliman nuk kanë besuar derisa ti të jesh gjykat si suprem mes atyre. Ti të gjykosh të gjitha gjëra. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka gjiku në jetën e tij, sahabët çka kanë thonë? Semi'na wa ata'na. Ndëgjojmë dhe respektojmë. E pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si e respekton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Kur e zbaton rrugën e tij dhe sunetin e tij, kur nuk e përplas fjalën e pejgamberit për muri, atëherë e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ke besuar në të. Qale thumma ayyu. E pastaj çka është vepra e mirë? Kipici e piti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Jihadun fi sabilillah." Të bësh gjihat në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Që fjala Allahut la ilaha illallah tjetë ma lartë, dhe fjala kufrit ma poshtë, kjo është gjihat në rrugën e Allahut. Personi tha thumë me eju. E pastaj cila vepër është më e dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Hajjun mabrur." Haxhi mabrur çka është? Është ai haxh që personi me pasurinë e tij të pastërt shkon, nuk le borxhe, dhe atje e krin edhe borxhin e Allahut subhanahu wa taala, dhe mbrenda haxhit të tij nuk i bën askujt keq. Ki është haxhi i pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Liqimu la'allahum faj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. E pse me u dhon të mira risk familjes time, or Allah, la'allahum yashkurun. Këto të mira që na hep Allahu xhelleshanu, dhe ushqimin që e ham, përse e ham, pijen që e pim, përse? A veç për me ungi dhe me ungop, edhe më në fund me haru dhe me thonë elhamdulillah, dhe estagfirullah, dikush e hap gojën edhe në gjerë një zohë, pse? Kom hangë shumë. Por për me u forcu me adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala,
Ushqimi i kafshëve është diçka tjetër. I kanë nevojat e tyre kafshët dhe obligimet. Kinse ushqimi jonë është për me u forcu që më tepër me adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Prandaj këto ishin ato mësimet që mësojmë nga duaja Ibrahimit alayhi salam. Me kaq inshallah hutben e pare përfundojmë. Lusim Allahun gjellëshanu që të gjithë të na uzon në rrugën e drejt. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na mundëson para vdekjes të pendohemi dhe të na mundëson që fjala e fundit të jetë la ilahe illa Allah. Dhe lusim Allahun gjellëshanu që të gjithë neve të na uzon familje tona, gra tona, fmi ton, prinderi ton dhe të gjithë ato që jenë në dalalet dhe në humbje, të gjithë Allahu gjellëshanu insha Allah i uzon. Dhe lusim Allahun gjellëshanu të na mundëson vdekjen në Medine dhe varimin në Bekir me shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kulu qawli hadha wa astaghfirullah. لك والملك لا شريك.